Në dritën e përpjekjeve të Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Europës, njohësi marrëdhënieve ndërkombëtare dhe zhvillimeve politike në Ballkanin Perëndimor, Alejandro Esteso Perez shpreh drojen se Hungaria mund të miratojë një farë qëndrimi konsistent dhe të votojë kundër Kosovës në çdo organizatë ndërkombëtare. Përderisa Hungaria e një pavarësinë e Kosovës, ajo nuk ofron të njëjti nivel të mbështetjes politike, sikurse dhe vendet e tjera që njohin shtetin e vogël ballkanik. E përveç PSSB-s, Spanjës, Greqisë, Slovakisë, Rumanisë dhe Kipros, që refuzojnë të njohin Kosovën, shteti hungarez nën kryeministrin Viktor Urban mban qëndrimin më të ashpër kashi Kosovës. Në kohën kur Kosova angazhohet në dy procese paralele për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Europës, në dritën e zotimit të ministrit hungarez Peter Stiarzo ndaj Serbisë në janar 2023, duhet merret parasysh mundësia që Hungaria të mund të miratojë një qëndrim konsistent dhe të votojë në mënyrë të përsëritur kundër të ardhmes europiane të Kosovës, theksoi Perez. Kosova dorëzoi dokumentacion për antarësim në Bashkimin Evropian në dhjetor të vitit 2022, por BE-ja ende s'ka marrë ndonjë vendim se si do të procedohet më tutje. E sa i përket edhe antarësimit në Kijev, ndonë se u mbështet nga shumica dërmuese e deputetëve në Asamblenë Parlamentare të Kijevs kundër Kosovës, votuan 4 hungarez, përfshirë ata nga radhët e Fidesz në pushtet. Nga një koriku 2024, hungarezët do të marrin presidencën e radhës të Këshillit të Bashkimit Evropian për një periudhë 6 mujore. Duke patur parasysh trashëgimin kontraverse të Orban në sundimin e ligjit dhe në mbrojtjen e të drejtave të njeriut, shumë lider të Bashkimit Evropian shprehen të shqetësuar për presidencën e Hungarisë në Bashkimin Evropian që pritet të zgjasë deri më 31 dhjetor 2024. Kjo sugjeron një vazhdimësi të politikës së Hungarisë drejt favorizimit të Serbisë, jo vetëm përmes mbështetjes së drejtpërdrejtë dhe të hapur për palën serbe, por edhe përmes mungesës së perspektivës së zgjerimit për Kosovën. Hungaria mund të krijojë një ngërç me potencial që statusi i vendit kandidat për antarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian të zvaritet pafundësisht. Ne më kaq shpërmbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajme të cilat kanë në fokus aktualitetin.